Ministria e Kulturës sqaron lidhur me zhvarrosjen e piktorit të madh Ibrahim Kodra. Ky institucion shpjegon se pranë tij është depozituar një kërkesë nga Fondacioni Ibrahim Kodra, të drejtuar nga Bejgjet Pacolli dhe Fatos Fasliu. Sipas kësaj kërkese, ata duan që të plotësohet vullneti i fundit i Mishtrit të Madh, që ai të prehet në Tiranë në një vendodhje ku do të vizitohej nga shumë bashkëdhjetar të tij. Sipas ministrisë, ky vullnet i artistit Kodra si pasojë një moskoordinimi nuk u plotësua dhe eshtrat e tij sot prehen në ishëm të Durrësit. Vënja në vend e amanetit të Mishtrit kryhet me rastin e 10 vjetorit të ndarjes nga jeta. Në koordinim me Bashkinë Tiranë dhe Durrës janë marrë të gjitha masat për të realizuar ceremoninë e nderit, që do të mbahet në kodrat e liçenit me pjesëmarrjen e personaliteteve më të larta të vendit. Ndërsa në ishëm do të qëndrojë një pllakat përkujtimore, thotë sqarimi i ministrisë. Po ashtu Ministria e Kulturës shton se ajo mbështet vullnetin e piktorit Kodra dhe se memoriali i tij vendosur në krah të figurave të mëdha të kombit shqiptar si Faikonica, vëllezit Frashëri, nderon figurën e madhe të Kodrës, si dhe do të nderonte shtetin shqiptar në plotësimin e këtij vullneti. Eshtrat e Mishtrit Ibrahim Kodra do të pushojnë në kodrat e liçenit në datën 12 shkurt.